po mendoja, po sikur matematika të vendoset si deg prioritare në universitetin tonë. Kjo do jetë një mënyrë që edhe studentët të angazhohen më shumë, edhe të kemi mundësi që të përkushtojmë më shumë tek studimet, sesa tek gjetja e një pune, për shembull. Një studente programit të studimit bachelor në matematik në Universitetin e Vlorës Ismail Qemali ka ngritur një kërkesë drejtuar ministres së arsimit Mirela Kumbaro për rikthimin e këtij programi si deg prioritare. Sipas saj, matematika është një deg e vështirë dhe kërkon mbështetje të veçantë në mënyrë që të rritet interesi të rinjve për ta studiuar. Rektori i Universitetit të Vlorës Ismail Qemali, profesori doktor Aurela Saliaj, bëri të ditur se programi matematikës nuk ka qenë pjesë e listës së degëve prioritare prej 2 vitesh, ndryshe nga programet në inxhinieri detare dhe matematik fizik, të cilat kanë përfituar nga kjo politikë. Këtë vit ka qenë inxhinieria navale dhe matematik fizika si pjesë e programeve prioritare për cilën studentët do marrin një bursë të konsiderueshme, që është 400.000 lekë të vjetra, por për ta është më se mjaftueshme. Por matematika, programi matematikës ka 2 vjet, ka qenë para 3 vjetësh dhe ka 2 vjet që nuk është pjesë e kësaj liste. Këtë prandaj po, sepse për shembull në studentët para rendës, para 2 viteve kanë përfituar këtë bursë dhe ky është shqetësimi i vajzës. Tani ky është një program që formson mësuesit matematicianë të ardhshëm që faleminderit. Ministri i Arsimit Mirela Kumbaro u shpreh se do të rishikohet statusi i programit të matematikës, duke premtuar që ai do të përfshihet sërish në listën e degëve prioritare në Universitetin e Vlorës Ismail Qemali. Matematika është një shtyllë themelore e arsimit të shkencës. Do të kujdesemi që ky program të marrë vëmendjen dhe mbështetjen që meriton, deklaroi ministri i Arsimit, duke dhënë një lajm shumë të mirë për Universitetin e Vlorës dhe për të rinjt që do të zgjedhin të studiojnë në degën e matematikës. Universiteti nuk ma ka sjell mua, se s'ka pasur kohë duke qenë se sa e ka marrë detyrën, po patjetër që do ta shikojmë dhe përderisa e kemi pasur, do ta rikonsiderojmë dhe nuk dua të marr tu premtim, sepse duhet që të shikojmë se si është e programuar kjo por unë e shnova, e mbajta vath në vesh edhe të falenderoj. Vlen të përmendet se matematika është ndër programet e para të hapura në Universitetin e Vlorës Ismail Qemali dhe ka një rol të rëndësishëm në formimin shkencor të studentëve dhe të rinjve, të cilët duhet ta zgjedhin atë, pasi tregu i punës është mjaft i kërkuar, por edhe i jetur për matematik, sidomos në drejtimin e mësuesisë, por edhe në drejtime të ndryshme, pasi matematika është mbretëresha e të gjitha shkencave dhe që mund të ndërthuret mjaft mirë në çdo drejtim dhe të përshtatet me tregun e punës.